Ti Gazmen Doketa, antar i Këshillit Kombëtar dhe kryesisë, kam përshtypjen, i Këshillit Kombëtar, për që më të saktë ish deputet dhe një prej funksionarëve ndoshta më të lartë Partisë Demokratike, emra më të lakuar. Mirëseri dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëseri gjera, faleminderit. Doja ta nisim nga ajo se çfarë po ndodh në garën për kandidat për deputet, zoti Oketa, për të vazhduar më pas edhe me zhvillimet e tjera politike. Jeni po themi një prej këtyre afrimeve në këtë fushatë elektorale të 25 prillit, deri në këtë moment procesi ka shkuar i gjithë sipas asaj që ju doni pra si një kandidat në kuptimin e transparencës dhe mbi gjitha. E ka të garantuar zoti Oketa emrin e tij në listat e Partisë Demokratike? Tani, do t'ju bëja një korrigjim saksim të vogël. Nuk mund konsiderohem një nga ato afrimet e reja. Unë kam që nga vjetori 2008-ës në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, që jam antar i Këshillit Kombëtar. Jo, pra, pas FRD-s, pa më topit. Okay. Kjo është. Ajo, po. Nëse i referoheshit... Në këtë kuptim e kisha, jo, në këtë kuptim e kisha. Më kryo për shtype që i referoheshit situatës aktuale. Sigurisht jo. Ndërsa në funksion të pjesës dytë të pyetjes, nëse e kam emrin, apo si ka ecur ky proces, unë do të kisha fare pak për të shtuar nga deklarimet që kam bërë përfaqësues shumë në gjykimin tim, shumë të nderuar të komisionit që është marrë me seleksionimin e kandidaturat propozuar nga gjithë antarësia e Partisë Demokratike. Kam pak për të shtuar deklarimet të bëra qoftë nga zoti Mustafaj, qoftë nga zoti Rulli, të bëra në emër të komisionit. Tani, sigurisht, në momentin që ai komision ka mbaruar detyrën e tij, unë kam më të lehtë të shprehem dhe të jap opinionin tim, sepse deri dje konsideroj si një konflikt interesi dhe çdo fjalë pozitive do ndikonte dhe unë nuk kam shprehur asnjëherë për komisionin, por gjykoj se absolutisht se cili prej zotrive dhe zonja e nderuar që kanë qenë pjesë e këtij komisioni janë njerëz me integritet dhe jo vetëm unë, por edhe nga biseda me kolegë tjerë, me njerëz cilët e kanë pasur emrin në fazën e parë dhe ndoshta nuk e kanë në fazën e dytë, deri më sot nuk kam dëgjuar asnjë koment i cili të vë në pikpyetje vlerësimin e komisionit. Sigurisht, çdo proces ka të kënaqurit, pa kënaqurit e tij. Mos harrojmë që është hera e parë që aplikohet një procedurë e tillë për zgjedhjes kandidaturave, jo vetëm Partinë Demokratike, por në të gjitha forcat politike në Shqipëri. Është Partia Demokratike që aplikon për herë të parë një proces të tillë seleksionimi, nisur dhe nga modelet më të mira të vendeve perëndimore. Dhe absolutisht është e vërtet që si herë e parë mund të ketë ndoshta gjëra për të përmirësuar, cilat sigurisht në herët e tjera, në fushatat e tjera që do të vijojnë, naturisht do të bëjnë që edhe Partia Demokratike të perfeksionoj një procedurë të tij. Ka patur edhe kundërshtime publike, zoti Oketa, për shumë, zoti Shehu tha që unë njoh vetëm komisionin, njoh vetëm vendimin e Partisë Demokratike, pra dhe asë një komision tjetër, kalon jashtë emrat rëndësishëm si zoti Balliu, zoti Saljani, unë diskutua një herë zoti Noka, po që më pas e kishte kaluar atë fazë. Pra, sa transparent është një procesi tilë, kur lë jashtë të tilë emra që si do qoftë kanë mbajtur flamurin e opozitës të Partisë Demokratike, për shembull zoti Balliu te Kastiri ishte përfaqësuesi njërës prej kauzave më të forta të opozitës. Shiko, absolutisht unë mirë kuptoj dhe nuk e heq askujt të drejtën që të ketë vërtet kritikat e veta për procesin. Por kjo nuk do të thotë që i gjithë procesi është nul apo është një proces cilit i ka munguar transparenca. Të gjithë ne që kemi pranuar që emri ynë të përfshihet në ato lista, jo them pas një lloj rezerve, edhe unë aktualisht që flasim, di që emri im është në atë listë, ka kaluar ato faza, por absolutisht nuk mund të them që... Në vijën e kuqe të tuaj. Sepse më pëlqen që të respektoj deri në fund procedurat, për deri sa kemi rënë gjithë dakord, është një vendim i miratuar nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, nga Kryesia e Partisë Demokratike. Komisioni është miratuar nga gjithë të zgjedhurit në Këshillin Kombëtar dhe në Kryesi, dhe për secilin për tyre do ishte vështirë të gjeje kritika, pasi s'pari janë të gjithë individ përjashtuar nga konflikti interesit. Asnjëri për tyre nuk është pjesë e këtij procesi dhe e garës. Janë njerëz qoftë me eksperiencë politike, qoftë me eksperiencë ekzekutive. I referohem kryesisht zotit Rulli, zotit Nishani, zotit Mustafaj,
një sigurisht edhe dy antarët e tjerë të nderuar, pavarësisht se nuk kam pasur pozicione në ekzekutimin shqiptar, por janë njerëz me shumë integritet. Ama, kështu, jo, thjesht po them, nuk është se keni qenë gjithmonë kaq i mirëkuptueshëm me vendimet e Partisë Demokratike dhe kryetarit Basha. Kujtojmë kohën kur ju u ndat nga kjo forcë politike për të shkuar tek Frymëria Demokratike, dhe ndoshta edhe ata kanë të drejtë që të irritohen në një moment se fundja kanë dëshirën e tyre. Unë thashë në fillim të pyetjes tuaj që absolutisht i njoh të drejtën gjithë secilit që të ketë qëndrimet e veta, kritikat e veta, mosdakordësitë e veta, pakënaqësitë e veta. Por për aq sa i njoh secilin prej emrave që ju përmendët, qoftë zotin Shehu, qoftë zotin Saljani, zoti Balliu, zoti Saljani, jam i sigurt që në fund të këtij procesi, pavarësisht se cili do të jetë vendimi final, do të them që edhe nëse vendimi final do të jetë që ata të mund mos jenë pjesë e këtyre listave, në njohuritë e mia për aq sa i njoh dhe për aq kontributa ata kanë, jam i sigurt që ata pas një diskutim do të rreshtohen krah Partisë Demokratike, krah opozitës për të mundësuar me 25 prill të vitit 2020 një rotacionin politik. Aq të dëshuruar, jo vetëm thjesht nga Partia Demokratike dhe opozita, por nga gjithë qytetarët shqiptarë. Nuk e përmenda pa qëllim Frymën e Re Demokratike, zoti Oketa, sepse Partia Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit shkon ndarë në fakt në 5 forca politike, së bashku edhe me FRD-n, dhe besoj zoti Topi do të kandidojë se tani më është një parti legjitime, edhe zona Topalli ka krijuar së fundmi forcën e saj politike. Duhet të ishte krijuar një përmbledhje gjithë këtyre figurave për të lënë pas inatet dhe mërit për të bashkuar siç bëri zoti Berisha në 2005, pra që riktheu zotin Rulli, riktheu zotin Pollo, i cili në 2002 ishte larguar nga Partia Demokratike, krijoi kopin e famshëm nga ku doli Lulzim Basha me gjithë të rinj të tjerë. Pra, po mungon kjo gjë aktualisht tek Partia Demokratike dhe ka patur akuza edhe ndaj atyre që kanë forcat e reja tani më të dalën nga e djatha? Së pare, unë nuk bëj pjesë e këta që ngrej akuza për asë kënd, për, jo, sigurisht, për asë një njëri cili merë një inisiativ dhe kryon një grupim të ri politik. Së dyti, mund të t'ingëlloj edhe si një munges modestie, do thoja, por nuk do t'isha dakord, sepse gjëj shpesh, më shbërdhe në rast të tjera këtë pyetje, një heqje paraleleje midis Frymës Re Demokratike dhe grupimeve të dala, qoftë së fundmi, qoftë para një apo dy vjetësh. Me çfarë ndryshimi, zoti Oketa? Ja do ta them se me çfarë ndryshimi. Para se Fryma Re Demokratike të krijohej në vitin 2012, ju kujtoj që Partia Demokratike ishte në pushtet. Unë së bashku me disa kolegë bëm disa përpjekje duke filluar që nga viti 2008 për të sistemuar disa gjëra të cilat në gjykimin ton ishin për klasje parimore. Ndryshimet kushtetuse, zgjedhja e presidentit në vitin 2007 krijoi një lloj përplasje, ndryshimet kushtetuse të vitit 2008, e për të vazhduar me dy raste të tjera, të cilat i kam përmendur dhe po në daljet e mia të fundit. Dhe nëse do të i referoni dhe disa intervistave të mia të vitit 2010-2011, në 2010-ën, kur jam larguar nga grupi parlamentar, kam thënë këto fjalë: do vi një ditë që kur Partia Demokratike të kalojë në opozitë, shumë të tjerë do të mund të largohen. Unë po zgjedh të largohem sot që është në pushtet. Dhe jam afruar, riafruar sot që ajo është në opozitë. Jam afruar, riafruar unë dhe disa individ tjerë në momentet që shumë kush mendonte që Partia Demokratike ishte në kuotat më të ulta. Që kështu është një diferencë e madhe midis larguarit kur jenë pushtet, ama, të kryosh, dhe të afruarit. Partia politike u krijua para zgjedhjeve të vitit 2013 FRD-ja në atë kohë. Zoti Topi ishte president sa po kishte përfunduar mandatin. Ju më bët një pyetje, unë po qartësoj dy situata. Po. E para, unë e thash që nuk është mëkat as dje, as sot, as nesër që secili individ apo grup individësh që gjykojnë se kanë potenciale, ka mbështetje në opinionin publik të krijojnë grupime politike. Për të ardhur tek thelbi i pyetjes që bëtë ju, absolutisht, unë ndihem i keqardhur që sot gjendem në një situatë ku Partia Demokratike, le të themi, duket si një lloj fragmentarizimi, pasi është një fakt i pamohueshëm që tre ishnë në kryetar të Partisë Demokratike kanë krijuar forcat e tyre politike. Po.
Se si do të rrjedhin ujrat, se çfarë lëvizjes politike do të ketë, nëse do t'i bashkohen koalicionet opozitar deri në prill të apo në mars, ku tha ty që fillon fushatat 21-shit, është për t'u parë. Sigurisht, unë personalisht shpreh vullnetin tim për t'i bërë thirrje ftesë, cili do jo vetëm politikani, por edhe qytetarit më të thjeshtë, që me 25 prill të 2021-shit gjithë bashkojmë energjitë, forcat për të mundësuar një rotacion politik. Kush humb më shumë në këtë rast, Partia Demokratike apo zoti Patozi, zonja Topalli, zoti Murrizi dhe zonja Hajdari? Shiko, se ka, në një garë ka humbës në fituar. Është një thjeshtëzim, sigurisht tërsisht i mirë kuptushëm i pyetjes që ju bëni, por unë personalisht nuk shqetësohem as pak për fatin politik të asnjë individi, duke filluar që nga Gazmendo Keda, nga emri im personal. Unë gjykoj se shqetësimi më i madh dhe gjithë secilit prej nesh duhet të jetë çfarë ndodh me fatet e Shqipërisë, çfarë ndodh me fatet e qytetarëve shqiptar. Në fund të një procesi zgjedhor, të fituarit e mëdhej apo të humbërit e mëdhej duhet të jenë qytetarët shqiptar. Në 30 vjet tranzicion demokratik që Shqipëria ka, besoj është provuar dhe stërprovuar që pavarësisht se një kategori politikanësh kanë qenë në opozitë apo kanë qenë pushtet, nuk është se i ka hyrë në një gjemë këmbë, nuk është se cilësia jetës tyre apo kuotat e tyre në opinionin publik apo politike kanë rënë apo janë ngritur. E kuptoj. Që kështu para se të çajmë hallin e secilit individ thash për mos pasur asnjë keq kuptim. Po i referohem emrit tim Gazmendo Kedës, para se të çajë palli politike imi, gjykoj se duhet të çajmë më tepër interesat, hallin dhe interesat e qytetarëve shqiptar. Mos harrojmë që Shqipëria ka hyrë në një fazë plakje, qoftë për shkak të një fenomeni deri diku po e quajmë normal, trendi i zhvillimit shoqërive që vin duke u plakur, por më shumë ti për shkak të emigrimit të rive, të papunësisë, të pasigurisë, të humbjes së besimit tek perspektiva, të faktit që prej gati 8 vitesh qeverisja aktuale është një gjë të keq qeverisësh për shkak të paaftësisë dhe është një gjë tjetër të keq qeverisësh duke i dhënë fuqi ekonomike dhe politike botës krimit. E lat, se për të rikthyer sërish tek situata brenda partisë suaj, e lat në duart Berishës dhe e gjetet në duart të Bashës. Cila parti demokratike ishte më mirë nga brenda tani që ju jeni edhe tek koha pra ku përdetyron zoti Basha? Unë si atëherë, si sot, nuk preferoj që qoftë Partinë Demokratike, qoftë cilin do grupin, ta quaj si prontin një individit vetëm, dhe atëherë nuk e kam parë në duar drejtuese, okej. Atëherë kur themi, është mirë themi, ishte kryetar zoti Berisha në atë kohë, sot është kryetar zoti Basha. Partia Demokratike, drejtues, pra në këtë kuptim figurativ e kisha, jo se është një pavarësisht edhe është drejtues si pronë dhe ju e dini këtë gjë shumë mirë, po përpiqem të shpjegoj atë që ju e that në mënyrë figurative. Është një formë shumë diplomate për të mos i përgjigjur pyetjes, kam përshtypjen. Jo, absolutisht, ne mund të vazhdojmë tek pyetja, kur bëhet një analizë, sigurisht situata ka qenë krejt tjetër në periudhën që ka drejtuar zoti Berisha. Si, për më mirë apo për më keq? Për shkak, më lejnë të ashtjelloj, qoftë për shkak të kulturës demokratike që ka pasur shoqëria shqiptare me njëherë pas viteve 90, qoftë për shkak të kundërshtarit politik, të klimës herë të tensionuar, herë të zbutur, herë mungesës së dakordësisë dhe herë gjetjes së dakordësisë, dhe është krejtësisht një klim tjetër sot, qoftë për shkak të evolimit sa do të ngadalë të kulturës demokratike në shoqërinë shqiptare, qoftë për shkak të përfshirjes në politikë të aktorëve të ri, qoftë për faktin se ju krahasoni zotin Berisha me zotin Basha, por duhet krahasoni edhe zotin Nano me zotin Rama. Zoti Nano një lider... Kemi një profesorës PD-s këtu, këtu mund të abojmë kur kemi një të PS-s. Po mirë, besoj do më lejoni mu të drejtën që të abojmë të analizë, sepse sigurisht që kur krahasojmë zotin Berisha dhe zotin Basha referuar Partisë Demokratike apo opozitës, normal, ky shqetësim apo ky krahasim për si hecin gjërat në opozitë, bëhet për faktin sepse opozita është një aktor shumë i rëndësishëm në jetën politike. Por mos harrojmë që një aktor akoma më i rëndësishëm dhe me më influencë në të përditshmen e shqiptarëve është qeveria, është Mashoranca.
cilën ne e thërrasim majorancë thjesht sepse na shkon goja më kollaj me thërrit, por gjykimin tim nuk është një majorancë legjitime. Kemi një parlament jo legjitim, gjykimin tim. Kemi për fajin tuaj? Kemi jo për fajin ton. Ju nuk ishit deputet. Kemi një majorancë e cila ka dalë nga një proces zgjedhor i manipuluar, referohen përgjimeve të dy dosjeve të famshme të Dibrës dhe Durrësit, ku në çdo vend me sa do fare pak demokraci dhe me një opozitë të fortë dhe me një media të fortë, sepse edhe media është pushtet, dhe me një drejtësi funksionale, se këto janë pushtetet. Sigurisht. Është legjislativi, është ekzekutivi, është gjyqësori, është dhe pushteti i medias. Opozita nuk përmendet si pushtet. Sigurisht ajo ka rolin e saj, duhet të jetë sa më e fortë. Por e kam bërë derë tjera këtë krahasim, është si ti kërkosh nga një herë opozitës ruse që të përmbysi Putinin. Paka shumë në një situatë në gjashme kemi mbritur dhe këtu kene. Kemi një republik kryeministrore, një kryeministr i cili kontrolon të gjitha pushtetet. Partia Demokratike dhe opozita... Pjesën më të madhe pushteteve jam dakord. Oke, ju nuk ishet nga ato deputet që do gjithë mandate, po ja keni dhënë ju se nga parlamenti dollit ju. Në zhjetet e 30... Jo, nuk ja kemi dhënë ne, ja ka dhënë Nietzsche e Shijakut. Jo, dakord pra, po u kujtua 2 vite me vones për Nietzsche e Shijakut. Se 2 vite që ndruat në të parlamenti legjitim. Jo, në gjykimin tim, nëse opozita do të bënda televizje më parë, sigurisht do të ishe e para gjykuar me të drejt nga opinioni publik. Hekur i rrisa është nëzhe të populli. Sa po nëzhe hekur i kur dollën publikimet e bildit. Atëherë opozita tha, tani, ajo që ka ne pretendonim u faktua, përgjimet janë zyrtare, janë të prokurorisë shqiptare, nuk ka asë një dënuar dhe rrimësot, nuk ka asë një nga ato aktorët që shkartonin tërmet, që të rrisnin quna problematikë. Pavarësisht nevoje, Zoti Oketa, duke parë se çfarë ndodhi deri në këto pikë ku jemi, opozita bëri mirë që i dojë mandatet dhe nuk hyri në zgjedhjet e 30 qershorit për kryet bashkiak? Unë gjykoj se opozita nuk kishte rrugë tjetër, përveç se djegjes mandateve për të mos u quajtur një opozitë fasad. Opozita hoqi dorë nga mandatet dhe ju akoma vazhdoni thoni si tush kërkoni të gjeni dopsin të opozita. Jo, i përgjithsin, jo dopsin. Opozita akuzohej se po pengon të reformën drejtësi. Ka 2 vjetë që opozita është pa mandate. Kemi një kuvënd tërësisht kontroluar nga Zoti Rama. Më thoni qëfar ka ndodhur me reformën drejtësi. U bë vëndi me gjykatë kushtetuse, u bë vëndi me gjykatë lartë. Opozita e cila akuzohej se po pengon të reformën drejtësi, po që dorë nga gjitha mandatet. Nuk ka imunitet, duke filluar nga Zoti Basha, që është kryetari Partisë Demokratike. Ama listat e 2017-ës prodhuan një parlament që sot po mbahet në këmbë, mirë e keq. Tani, çfarë iku në 2017-ën, iku. Po janë pasurat akoma pra, po ju si forcë politike kanë përshtypjen që... Shiko tani, duke dhe se të thuash që janë pasurat e opozitës, ti shkarkon nga çfarë do lojë përgjësie. Absolutisht fare, në qovë se e marë të mjë qënë faktin që... Mos është faj opozitës për krimet që... për përplasjen e bandave që bëhet në Elbasan. Jo, sigurisht jo. Mos është faj opozitës për aferën në Unazës Re. Absolutisht kartonët që i kanë vënë në lista Zoti Basha dhe Zonja Kryemadhe. Kjo është përgjësia, se sigurisht pjesa më e madhe i bie majorancës. Po në qovë se ju që jeni gati për pushtet, hiqni çdo gjë nga vetja dhe ja lëmë vetëm Zotit Rama. Më falë, më ndonë që kam unë e i kompleks që të them që ato lista kanë qenë gabuara, a i sistem ka shfaqur këto defekte. Pra ndaj pra, kjo është... Në momentin që ne e pranojmë dhe mirë kuptojmë gabimin, më pas mund të vazhdojmë, po jo thua se i ka gjitha i, sepse pjesa më e madhe i kyre gjëra... Një tre herë kam gjuar unë publikisht Zotin Basha që të kërkoj të marri përgjësit lidhur me listat e 2017. Po si merrin përgjësit me fjalë? Por kjo, si vetëm me fjalë. Në kuptimin që marrë përgjësit, oke? Se qëfar duhet të bëjt tjetër? Ato duhet të dini ju që e keni ankoma kryetar Partisë Demokratike pas tre proceseve ku forca ju e politike nuk arriti pritshmëri që kishte. Qila, qa proceses qoni? Qoni zgjedhje normale, proceset kur përfshien bandat kriminale dhe të caktojnë se sa vota do marrë kjo kuti dhe sa vota do marrë e kuti. Ndërkomtare që edhe Partia Demokratike quajnë partner strategik, Zoti Oketa, thonë që çdo gjë është në regull nga ana legislative dhe institucionale.
nuk e kam dëgjuar këtë. Di që edhe raporti i zgjedhjeve të 2017-s është si të gjithë raportet e mëparshme që zgjedhjet shënuan një hap përpara, por kishte një listë me shumë rekomandime të OSBE-u Dirit, të cilat u vënë dhe kusht për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Nëse ju më thoni që ato zgjedhje ishin kaq të lira, të ndershme, kaq të pranuara nga faktorët ndërkombëtar, atëherë për çfarë u donin ato kushtet të Bashkimit Evropian? Kusht që i kërkohen dhe sot e kësaj dite një reformë zgjedhore bazuar në rekomandimet e OSBE-u Dirit. Zoti Oketa, përpara se ta kaloj fjalën te kolegja, ju jeni dakord me koalicionin që Partia Demokratike ka me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe flas për ju, duke ju futur po themi tek ajo garda e vjetër që po quhet gjatë këtyre ditëve e Partisë Demokratike. Ju jeni sinqert, kështu që edhe përgjigjja është sinqerte. Absolutisht jam shumë i sinqert dhe jam dakord me çfarëdo lloj koalicioni për sa kohë i shërben për mbysje se ti sistemi autokratik që është vendosur në Shqipëri. Nëse do ma lejoni, ta shtjelloj. Sigurisht po. Shqipëria ka nevoj imediate për një rotacion politik. Por jo një rotacion i cili do të mjaftoj me largimin e Zotit Rama dhe arjen të Zotit Basha si kryeministër. Shqipëria ka nevoj për një rotacion politik, largimin e Zotit Rama, ardhjen e Zotit Basha si kryeministër, por me kushtin që të gjithë së bashku në bashkëpunim dhe me Partinë Socialiste që do të kalojë në opozitë dhe që do të ketë një kryetar tjetër të saj, të ndërtojmë një sistem të balancuar politik, që do të thotë të fillohet me korrigjimin e gabimeve të ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, të respektohet të gjitha institucionet, parlamentit ketë hapësirën fuqin ligjore që i takon në bazë kushtetutës, ekzekutivi të ketë tijen, drejtësia të ketë rregullat e funksionimit dhe të jap drejtësi për gjithë, pavarësisht kave politike, të japi drejtësi për qytetarët e thjeshtë, mediat ketë zërin e saj të lirë, mos jetë peng i influencave politike apo i lorave politike. Vetëm kështu mund të flitet për një rotacion të mirëfill politik, një republikë parlamentare, një Shqipëri të gjithë shqiptarëve, pavarësisht kaot politik. E qartë, Migena. Ndërkohë, zoti Oketa, referuar zgjedhjeve të 2017-s, zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, Partia Socialiste në qarkun e Durrësit fitoi 8 mandate, Partia Demokratike 4 dhe Lëvizja Socialiste për Integrim 2. Me që jeni pjesë e listës së kandidatëve për Durrësin dhe besoj se do të jeni po ashtu deri në fund, a mendoni se Partia Demokratike do të ketë një rezultat më të mirë në zgjedhjet e 25 prillit dhe pak a shumë do një parashikim, sepse ju e njihni edhe kolegët tuaj, pra pjesën e listës së kandidatëve? Unë prapë do bëja një korrigjim se fjala fitore përdoret kur merë diçka të merituar që ti e fiton me mund, me djerës, me pun, me bindje në rastin e politikës. Mandatet e 2017-s Partisë Socialiste në Durrës rezulton që janë marrë nga një qeshi i akut. Unë kam bërë disa fushata vetë, nuk më zhdasur asë një herë të ullën në tavolin me njerës të botës krimit, i kërkoj favore apo të më ofrojnë favore. Që kështu, unë do thoja që ato mandate janë të marra, në mënyrë të pamerituar, të pandershme dhe të padrejt, bile dhe të dënueshme juridikisht dhe përbëjnë një vepër penale. Të cilën vepër penale, të cilën kemi kaq kohë që presim që drejtësia e re ta zbardhë, por me sa duket asë që ka ndër mend që një proces i tillë të zbardhë. Është mjaftuar me arrestimin disa komisionerëve të dyve krave, por besoj gjithë bien dakord që nuk janë ata përgjegjësit kryesor. Që gjithçka mund mos jetë e vërtetë ashtu siç thon përgjimet. Le të dalim ta thotë. Le të dalim me një vendim, le ta mbylli procesin, le të jetë një betejë e fortë ta themi në 2000. Unë besoj që do të jetë një betejë e fortë gjithë Shqipërinë, por një betejë të cilën absolutisht do ta fitojnë qytetarët shqiptar. Do të jetë një betejë e cila shkon për te përplasjes opozitë dhe qeverisje, por do tjetë një mësë shumëti një përplasje e qytetarëve shqiptarë me qeverinë aktuale, e cila jo e kam mbushur kupën, por absolutisht çdo ditë që ajo qëndronë në qeverisje, vetëm i shkakton efekte negative, buxhetit shtetit vazhdon me këmbgulje, me një
personalisht jam shumë, shumë i çuditur se ku e gjejnë kurajën këta njerëz që vazhdojnë akoma në shkruajnë PPP-të. Zoti Oketa, por jeni partisë demokratike dhe qytetarët ju domosdoshmërisht mund të jenë demokratë dhe mund të keni ato vota. Shiko, që një qytetar të dalë në votime dhe të votojë opozitën, nuk do të thotë që automatikisht ai u bë antar i atij grupimi politik. Të dyja forcat kryesore politike plus minus kanë të njëjtin numër antarësie apo mbështetësish. Jo simpatizant, por antar aktiv. Numri i qytetarëve që i votojnë është zakonisht 4 apo 5 herë më i madh se sa numri i antarësisë. Po. Ndoshta edhe 7 herë më i madh se sa numri i antarësisë. Sepse jo të gjithë janë antarë partie. Por disa janë simpatizantë një krahu apo një krahu tjetër dhe është ajo pjesa gri që është zakonisht pjesa që e shikon politikën jashtë interesave të ngushta të ditës. Po e shikon në një diapazon më gjerë, më makro, e kalon votën sa nga njëri krahun, krahun tjetër, pa e thënë, pa e deklaruar. Janë kryesisht njerëz cilët çohen djesh, shkojnë punojnë biznesin e tyre, nuk punojnë administratë. Kjo do të thotë që dhe ata që punojnë në administratë nuk kanë të drejtë votojnë njërin apo krahun tjetër. Bile, për mënyrën se si është trajtuar administrata shqiptare, qoftë në zgjedhjet apo votimet moniste të vitit shkuar, i referohen votimeve për pushtetin vendor, ku administrata u detyrua dhunshëm që të shkonte dhe të votonte në një palë zgjedhje me një kandidat. Që kështu e para janë të fyer, dhe ata vetë jam i sigurt, që kishte në disa qytete, por në qofse mi quen zgjedhje pluraliste, ato pastaj, ato janë diskutime që janë bërë, janë shtërbërë, është dhe një temë dhe për të parë se si arritën në një kohë shumë rekord që ata kandidatë regjistroheshin. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne, zoti Oketa. Gjithmonë i mirëpritur në studio. Shumë faleminderit për ftesën dhe e mirëpres gjithmonë ftesën tuaj. Kemi ardhur kështu në fund të kësaj hapësire, pak reklama, mos u largoni. Zoti Oketa nuk është i vetmi zë nga opozita sot, sepse më njëherë pas pak kemi një intervistë Monika Kryemadhi ekskluzive për Report Televizion.